Po? Po valla që sa na erdh? Po. Inshallah s'keni gabu me këse. Inshallah jo. Se na nuk gabojmë. Po, jetës nuk i dihet. Po, haj. O vallaj, pas ka ardhe njëjta, qysh e kom porosit. Po vallaj, faleminderit shumë. A, që? Ah, vallaj, mos thirr, mos e se të ta qi. E ju të dashur miq, ka ardhë krema re me sasi ma të madhe e Ariut, cilët jo e keni kërku, e keni kërku, e keni kërku. E sot kena pru me shumicë. Kështu që paketat. Oh, oh, është i njëjti, po, bravo, që është i njëjti sikur aty. Pas shumë kërkesave të miqve tonë, të njerëzve, të klientave, çka dush me i qujt, është që këtë krem jam të përdor edhe vetë edhe është diçka shumë efikas edhe ju kisha rekomandu gjithë ata persona, gjitha dhimbjet, të kyçeve, të kamve, e gjitha trupit tonë, kështu që kjo vërtet e menjanon dhimbjen edhe pas pari ta skuq, ta nxe vendin ku e lyn kamën ose këto, në kështu që e keni vendin adekuat për me trajtu veten me shumë pak pare, me një krem edhe në shtëpi e ban vetë. Kështu që ju kisha rekomandu krejt me përdor dhjamin e Ariut, sepse vërtet mosha e ban vetat edhe kështu që vërtet është shumë i mirë. Rrini me neve.